Gjunjohi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Presidenti i Maqedonisë së Veriut, Gordana Silenovska Davkova, i jep mandatin për formimin e qeverisë së re kryetarit të VMRO DPMNES Istira Mickovski. Koalicioni drejtuar prej tij pas zgjedhjeve të 8 majit siguroi shumicën parlamentare me koalicionin Blen dhe lëvizjen Znam. Votimi u konfirmua gjatë zgjedhjes së Afrim Gashit sekretari i kuvendit. Një ditë më parë VMRO dorëzoi në kuvend propozimin për amendamente ligjore. Sipas Mickovskit, negociatat për qeverinë kanë përfunduar në pjesën e formimit të dikastereve qeveritare dhe të radhës së tre emërimeve. Afati 20 ditor për formimin e qeverisë ka dhënë 25 qershor. Që qeveria të votohet kërkohet shumica për të paktën e 61 votave nga kuvendi me 120 deputet. Kryetari i VMRO DPMNES dorëzoi në kuvend projekt ligjin për riorganizimin e qeverisë dhe për këtë kërkoi mbështetjen e të gjithë deputetëve. Istira Mickovski deklaroi se për riorganizimin e qeverisë parashikohet që të riorganizohet një numër i caktuar i ministrive. Në të parashikohet mes të tjerave krijimi Ministrisë së Ekonomisë dhe Punës, ndërsa Agjencia për Sport nuk do të ekzistojë më, por do të krijohet një ministri për sportet. Një ministri e re është dhe Ministria e Administratës. Me këto ndryshime do të realizojmë atë që kemi premtuar gjatë fushatës, të përmirësojmë standardin e qytetarëve, deklaroi Istira Mickovski. Krijimi portofoleve të reja qeveritare në Maqedoninë e Veriut rrezikon dhe peshën e ministrave shqiptar në qeveri. Qetësimi u parashtrua nga ministri i Drejtësisë në qeverinë aktuale Krenar Loga. Sipas një prej eksponentëve të Aliancës për Shqiptarët në qeverinë e re të Mickovskit, koalicioni opozitar Vlen ka marrë ministri të parëndësishme. Në këto kushte sipas tij dhe dhënie përkrajes për qëllimet programore të VMRO DPMNES për të ndryshuar ligjet me 2/3 zhvesh shqiptarët nga pushteti dhe tregon vazalitetin shembullor të koalicionit Vlen. Arben Taravari këngull se koalicioni Vlen është përfaqësuesi shumicës shqiptare në Maqedoninë e Veriut dhe partneri denj për bashkëqeverisë. Në intervistë për Klan Debat, Taravari është i bindur se në totalin e votave vetëm 5% janë të etnive të tjera më të vogla. Do me thonë pa tjetër që po, them, fronti është koalicion multietnik dhe tash kërkon legitimitet etnik, që është paradoks i vetë. Me deputet shqiptar jemi 15-14, 3 deputet të frontit janë turq, të deklaruar turq. Kështu që me deputet shqiptar jemi 15-14, po natyrisht ato dhe thire me këtë, po ne kemi periudh një vjeçare për ty në testin final. Testi final për ne janë zgjedhjet lokale të vitit 2025 në tetor. A i sqaroi se numri votave shqiptare ka rënë, ndërsa sipas tij fronti vetëm nga Partia Demokratike Turke ka arritur të marrë 18.000 vota. Fronti Europian në Maqedoninë e Veriut paralajmëron fillimin e një aksioni politik për të ndërgjësuar të gjitha institucionet ndërkombëtare mbi mos respektimin e marrëveshjes së arritur deri më sot. Ky majorizim monoetnik që shkel mbi legitimitetin e komuniteteve të tjera etnike rëndon bashkëtesën, demokracinë dhe nuk duhet të lejohet nga të gjithë ne bashkarisht. Përmes një deklarate përbashkët politike që i firmosën të gjithë krerët e Frontit Evropian, thuhet se ky koalicion do të ngrejë alarmin në institucionet e vendit, por dhe në kryeqendra ndërkombëtare si në Bruxelles, Washington dhe kryeqytetet e tjera të Europës dhe rajonit, se nuk po respektohet legitimiteti dhe se me këtë siç thuhet në deklaratë, po mundsohet hegemonia etnike që paraqet poshtërsin ndaj shqiptarëve, turqëve, romëve, bosnjakëve dhe të tjerëve. Ne forcat vendore dhe komuniteti ndërkombëtar garantues i marrëveshjes së Ohrit dhe lehtësues i marrëveshjes së Majit nuk duhet të lejojmë kthim prapa. Zhbërje të arriturave të deritanishme të përbashkëta dhe duhet të pamundsojmë për sërritje të mos respektimit të vullnetit politik dhe legitimitetit të sovranit, sepse të gjithë bashkë kemi përgjegjësi për paqen, sigurinë, stabilitetin e vendit, rajonit tonë. Reagimi i Frontit Evropian vjen pasi VMRO DPMNEA me 58 deputet janë afër finalizimit të marrëveshjes për bashkëqeverisje me koalicionin Vlen që ka 14 deputet. Nga ana tjetër Fronti Evropian ka marrë 18 mandate dhe konsiderojnë veten se janë përfaqësuesi legjitim të shqiptarëve dhe komuniteteve të tjera. Bashkimi Demokratik pranon fitoren e VMROs, por refuzon të njohë bashkëdrejtimin me koalicionin Vlen. Duhet të thuhet ndaj ambicieve të smuara të partisë politike, e cila ne nuk e mohojmë që ka mandatin për të drejtuar me ekzekutivin. Por ama nuk ka mandat për të bërë për zgjedhje dhe për të poshtruar shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Kanë atë gjak shqiptarët në Republikën e Maqedonisë sa t'i dalin zotë vetë. BDI po e lejë qeverin me kryeministër dhe 14 ministra shqiptar nga gjithsej 16 ministri. Këto komenta i bëri në 22 vjetorin e themelimit të BDI-së. E nisëm këtë rrugtim nga zero
Dërsa sot po e përfundojmë me kryeministrin e parë shqiptar dhe me 14 ministra shqiptar nga gjithse 16 ministri me resort në qeverinë e vendit. Pas paralajmërimeve nga koalicioni drejtuar nga BDI, kryetari i Lëvizjes Demokratike, pjesë e koalicionit Vlen Izet Mexhiti thotë se reagimi i Frontit Evropian vjen pasi është në panik nga humbja e funksioneve, ndërsa sipas tij përfaqësuesi legitimitetit të shqiptarëve është Vleni. Drama me regjit Ali Ahmeti që po shfaqet në Tetov është vetëm demonstrim frike nga humbja e privilegjeve me të cilat njeru pasuruan e tani po përpiqen ta mbrojnë pasurinë e krijuar me paratë tona, derisa qytetari thjesht me zi lidh fillimin me fundin e muajit, deklaroi Izet Mexhiti. Pas humbjes në zgjedhje filloi ndryshimi në radhët e LSDM-s. Ish ministri i punëve të brendshëm Oliver Spasovski pritet të jetë koordinatori i grupit parlamentar të LSDM-s dhe koalicionit në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Zëvendës koordinator do të jenë Slavanka Petrovska dhe Fatmir Bytyçi, ndërsa ky grupin parlamentar do të kryesojë tre komisione parlamentare. LSDM dhe koalicioni për Maqedoninë Evropiane fituan 18 mandate parlamentare. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shkup, David Girsch, preson në formimin e qeverisë të qëndrueshme, e cila do të çojë përpara reformat për qasjen në Bashkimin Evropian dhe do të bashkëpunojë me të gjithë. Përfaqësuesi i Brukselit në Maqedoninë e Veriut angazhohet se bashkëpunojnë me këtë qëllim të arrihet sa më shpejt qasja në Bashkimin Evropian. We will work with everyone who is cooperating towards that end to achieve the accession to the European Union as soon as possible. We look to all of those who have committed to that goal in the course of the elections to continue to support North Macedonia in its path forward to the European Union. Ne i shohim të gjithë ata që janë të përkushtuar për këtë qëllim gjatë zgjedhjeve, pra vazhdimin e mbështetjes së Maqedonisë së Veriut në rrugën drejt BE-s, deklaroi David Gir. Kryetari i Kuvendit i Maqedonisë së Veriut Afrim Gashi garanton votën e shqiptarëve për ndryshimet kushtetuese. Në intervistë për Radio Televizionin e Kosovës ai pranoi se sfidë në miratimin e tyre është vota e shumicës maqedonase. Para qoftë pozitë opozit, do t'i votonin ndryshimet kushtetuese me njëherë dhe pa kushte. Ne nuk kemi asnjë kusht dhe kemi propozimin francez i cili kurdo që hapet, besoj që secili shqiptar e voton. Gashi është i bindur se një nga arsyet që kanë çuar në arritjen e këtij numri të deputetëve është përfshirja në fushatë e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Kemi shumë shqiptar nga Maqedonia të cilët kanë qenë edhe të demotivuar apo të zhgënjur nga gjitha partitë politike dhe ka plot njerëz që i besojnë vetëm vetvendosjes dhe apo Albin Kurtit. Dhe në përgjithësi, ky grup i njerëzve, të cilët janë me bindje opozitare, kanë kërkuar domethënë përfshirjen e vetvendosjes. Nuk munguan dhe akuzat ndaj BDI-s për mosjetën e presidentit të parë shqiptar në këtë shtet, ndërsa thekson se përdorimi i plotë i gjuhës shqipe është po ashtu një çështje që kërkon zgjidhje urgjente. Fatkeqësisht, domethënë çështja e përdorimit të gjuhës shqipe me ligjin aktual, të cilën e kemi, nuk e përmbyll përdorimin e gjuhës shqipe. Gjuha shqipe në Maqedoni nuk është zyrtare. Nuk është mirë, është në përdorim zyrtar, është gjuhë e përkthyer. BDI bën thirrje për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Prar Brademi nga BDI tha se gati 50% e legislativit është harmonizuar me atë të Bashkimit Evropian. Sipas tij është e qartë detyra dhe se nuk duhet të gënjejnë vetveten me gjëra të tjera. Vendi duhet të miratojë ndryshimet kushtetuese në mënyrë që të vazhdojë rrugën drejt antarësimit të plot në Bashkimin Evropian. Detyra është e qartë, ndryshimi i kushtetutës, deklaroi Ademi. Greqia i kujton Shkupit të drejtën e vetos nëse nuk respekton marrëveshjet ndërkombëtare. Rruga e tyre drejt Europës kalon përmes vendit tonë, përmes respektimit të legitimitetit ndërkombëtar, sundimit të së drejtës dhe marrëveshjeve, deklaroi kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis. Kaselaniku gjatë obimit parazgjedhor në prag të zgjedhjeve europiane, ai tha se gjithçka që ka të bëjë me Shkupin blen edhe për Tiranën. Megjithatë, Mitsotakis u shpreh optimist se në fund do të mbizotërojë logjika. Aktualitet. Maqedonia e Veriut vijon të mbetet pa kryetar në gjykatën kushtetuese. Votimi i parë në gjykatën kushtetuese kaloi pa u zgjedhur kryetari i ri. Jo zyrtarisht, në raundin e ardhshëm të votimit do të jetë një kandidat i ri i vetëm, i cili do të tentojë të marrë 6 vota dhe supozohet se është gjyqtari kushtetues Osman Kadriu, duke synuar 2/3 e votimit. Nëse zgjidhet, Kadriu do të ishte kryetari i parë shqiptar i gjykatës kushtetuese. Kufizohet udhëtimi nga Maqedonia e Veriut drejt Izraelit. Duke filluar nga 1 gushti 2024, qytetarët e cilët planifikojnë udhëtimin në Izrael, do të duhet të plotësojnë formularin përmes sistemit elektronik të autorizimit.
Sistemi do të jetë i hapur për aplikime duke filluar nga një koriku dhe hyrjen në Izrael nuk do të lejohet nga një gushti pa miratimin paraprak nga ETA. Pasagjerët pa një aplikim dhe autorizim të plotësuar nuk do të lejohet të hipin avion të nisur për Izrael. Autorizimi do të jetë i vlefshëm nga 90 ditë deri në 2 vjet. Vetë autorizimi nuk nënkupton që lejohet qëndrimi në Izrael më shumë se 90 ditë. Ekonomi. Bllokohen punimet për ndërtimin e dy autostradave në Maqedoninë e Veriut, pjesë e korridorit 8 dhe 10 nga konsorciumi turko-amerikan Bechtel dhe Enka. Fillimisht shkak janë bërë pronarët e tokave që do shpronsohen pasi janë të pakënaqur me vlerësimin e tyre, ndërsa vetë kompania po përballet me mungesën e fuqisë punëtore. Dy autostradat, njëra në pjesën perëndimore të vendit nga Tetova deri në Qafthan, në kufirin me Shqipërinë dhe tjetra që lidh qytetet Prilep dhe Manastir, janë me një gjatësi për 109 kilometrash. Kosto i realizimit të projekteve arrin në 1.3 miliard euro, ndërsa fati ndërtimit të tyre është 57 muaj apo deri në fund të vitit 2027. Komisioni Rregullatori i Energjisë në Maqedoninë e Veriut parashikon që nga 1 koriku do të zgjatet tarifa e lirë e energjisë elektrike me 1 ose 2 orë për familjarët. Nga Komisioni Rregullatori i Energjetikës thanë se janë duke u bërë analizat e fundit përpara se të merret oferta e furnizuesit universal për çmimet e reja të rrymës, të cilat do të hyjnë në fuqi nga 1 koriku. Marko Bislimoski tha se marzha e blerjes energjisë elektrike është ulur nga 11.5% në 9.9% dhe pritet dhe korrigjimi i çmimit. Me vendosjen e tarifës e lirë ditore nga ora 13 deri në orën 15 tashmë, kemi bërë hapin e parë, por trendet e bursës tregojnë se është periudhë ku çmimet janë jashtëzakonisht të ulta të energjisë elektrike dhe po bëjmë një analizë serioze për 2 deri në 3 vitet e fundit për çmimin e energjisë elektrike për çdo orë në disa bursa dhe kur të jemi gati do të themi se kur dhe në çfarë mase do të kemi rritje të tarifës së lirë të energjisë gjatë ditës, deklaroi Marko Bislimoski. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.